Tirana tribun, o! Partizoni, partizoni, tribuna, jeta, tribun, partizoni, partizoni. 2-0, ka thon Bafa. Për futbollin shqiptar në ditën e derbit gjithçka hesht. Vëmendja përqendrohet në arenën historike Qemal Stafa, atë të vjetruarin e arnuar, por kjo pak rëndësi ka. Luhet Tirana Partizani. Një ndeshje e pritur jo me ditë, por me javë, si kur më parë, me syt nga qielli që fushat ishte gati dhe nga toka që protestat të mos vazhdonte. Më në fund në kryeqytet ka aron feste, disa orë përpara ndeshjes tifozët fillojnë lojën e tyre me besimin e verbër se skuadra e zemrës është ajo që do ta fitojë ndeshjen. Për të kaluar deri në derbin e radhës me kokën lartë në rrugët të kryeqytetit. Sot klasifikimi dhe objektivat sezonal janë gjërat e fundit që mendohen, duhet vetëm fitorja, barazimi është pak. Kështu e mendoi Tirana me krenarinë e 24 titujve që i rëndojnë edhe me fjalet, që her pas herë janë më të mëdha se veprat. Ndryshe e mendoi Partizani, për të parë në sy tifozët e tyre, sepse pas tradhtisë pritej pendimi, dhe kjo forcë ishte më e madhe se sa kryeqësia bardhë blu. 12.000 tifozët e pranishëm ishin një rekord më vete, si çdo derbi që përmison rekordin e paraardhësit. Festa fillon në shkallët e stadiumit, historia e futbollit shqiptar të paktën sa i përket ngjyrave të fanellave është aty për shfaqjen e radhës, e gjithë vëmendja është mbi ta për 90 minuta. Të fituar me çdo kusht ndeshjen, forca drejtuese të klubeve ishin përqendruar tek pankina, ku drejtorët teknik ishin vendosur të analizonin çdo vendim të trajnerëve në kohë reale dhe pse jo, të jepnin në shkëmbenin idetë e tyre për atë që ndodhte. Në llogorin e tij Partizani pres brazin e vrullit bardhë blu të minutave të para dhe kur u fitua më tepër besim, atëherë kur Tirana duke e paaft të konkretizonte rastet, të kuqë gjen zgjidhje. Goli ishte më i thjeshtë se e kishin menduar. Duke mos i besuar syve, sërish ai, ndërim në GP jep jetë festës së kuqe, spektakli sapo ka filluar. Një gabim i parë po ju i rallin mbrojtjes bardhë blu. Momenti i rifillimit aty ku e kishin nisur bëhet i pamundur. Heshtja tifozëve të Tiranës prej minutash e shtangën nga goli i parë ishte një goditje edhe më e rëndë për lojtarët. Për golin e dytë mendojnë vetë, me portierin Frashi i cili është mësuar tashmë të gabojë edhe atëherë kur besimi është i tepër tek ai. Pabesueshme, më të pak në numër, por që duken shumë më shumë fal entuziazmit të një derbi të fituar shumë shpejt. Pjesa e dytë kishte të tjera udhëzime, 45 minuta vuajtje për të marrë fitoren, që do t'i nxirrte nga momenti më i vështirë i sezonit. Tirana zgjohet për të marrë kontrollin e lojës duke goditur nga çdo krah. Lojtarët e Partizanit janë aty dhe formojnë një mur të kuq, të pakalueshëm dhe të palëvizshëm.
Si për t'i dhënë një jetë shpresës së bardhë bluve dhe për t'i ngrirë buzëqeshjen drejtuesve të kuq, Morina del nga hiqe duke krijuar iluzionin që mund t'ja dalin. Aksionet e një pasnjëshme në të njëjtën mënyrë, topin tek Muzaka, tek Taku në krah, që më pas të futej në zonë, apo goditjet e Sefës. Por e pamundur, Partizani ishte aty për ta fituar atë derbi sido që të ishte, edhe me shpresën tek Fati, që këtë herë nuk i braktisi. Deri në derbin e radhës kryeqyteti do të vazhdojë të jetë i kuq. Dritaret e Tiranës bashkë me tifozët do të përdorin rrugicat e kryeqytetit, sepse kështu e do tradita e kësaj ndeshje model për futbollin ton. Kryeqyteti tashmë është një pronë të kuqve, të paktën deri në derbin e radhës.